Pyetja e parë, Esselamu alejkum hoxhë i nderuar. Ne jemi disa vëllezër rom, ashkali dhe egjiptian. I ndjekim rregullisht ligjëratat e tua. E në veçanti pyetjet dhe përgjigjet, prej të cilave kemi pasur shumë dobi. Mirëpo në një përgjigje për për dikë keni përmendur emërtimin Gabel. A është e mundur që me këtë emër të na keni ofenduar neve si komunitet, Allahu ju shpërbleftë. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Më kanë shkruar disa vllazni tjerë, edhe privat, edhe më kanë thirrë se dikujt prej vllaznive që janë të komuniteteve rom, ose ashkali, ose egjiptian, i ka met hatri pse në një përgjigje i kam thonë dikuj gabel. Dhe mos ka qenë ofendim për komunitetet. Përgjigja është në dy drejtime dhe të dyjat janë të sakta. E para, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith la farqa bain al-arabi wal ajam. Nuk ka dallim mes arabit dhe jo arabit në islam. Innama taqwa ha huna. Devotshmëria ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është këtu në zemra. Thotë Allahu subhanahu wa taala wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Unë thotë Allahu ju kam nda juve në popuj. Romt nuk janë rom se kanë dashtë vetë, po Allahu subhanahu wa taala i ka lënë të tillë. Shqiptarët nuk e kanë marrë shqiptarinë dikun, as s'e kanë fitu, as s'e kanë ble, por Allahu subhanahu wa taala i ka kriju të tillë. I ka nda në fise, në popuj. Qëllimi i ndarjes në fise nuk është me u krenua dikush përmi popullin, popullin tjetër, por për m'u njoftë e me funksionua ma lehtë jeta në këtë dynjo, inne ekremekum inde Allahi etkakum, ma i miri te Allahu është ai që është ma i devotshëm. Dhe në ajet, Allahu subhanahu wa taala thot innemel mu'minuna ikhwa. Muslimanët janë vllazni. Pra ne edhe rom, edhe ashkali, edhe turq, gjerman, e çka do të jenë, kush është musliman, është vllai joni. Dhe ne vllaznit e tonë nuk i ofendojmë, se s'kem drejt. Për shkak se na kanë ndalu Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çështja e dytë, forma e argumentimit dytë është argumentimi gjuhësor. Fjala gabel në fjalorin e gjuhës shqipe përdoret për me ofendue dikon. Unë që të ku në kom ofendue, unë e besoj që këta shqiptarë janë. S'i kom thonë hiç romëve. As ashkalive, as egjiptianëve, as tjerëve. Fjala gabel në fjalorin e gjuhës shqipe përdoret për nënçmim të dikujt. Koftë ai rom, koftë ai shqiptar, koftë ai çka do. Për çto? Unë nuk e di personalisht që ka komunitet gabel, s'di, se s'ka. Ka komunitet rom, ka komunitet ashkali, ka komunitet cilat janë ato. Dhe qëllimi në ligjëratë që kam përmend nuk është dikush prej këtynve, por ai i cili e bën veprimin e ulët. Wallahu a'lam.